Përshëndetje shikues të nderuar. Sonte intervista sakt është me udhëhesin e grupit parlamentar të Partisë Demokratike të Kosovës, zotrin Zenon Pajaziti. Mirëserdhët. Mirësi gjetëm, faleminderit për ftesë. Edhe në fillim të këtij emisioni, edhe mirë po edhe me të ftuarin zotrin Bezhet Pacolli, na ndodhi e njëjta gjë. Unë isha me kollare, të ftuarit pa kollare dhe më thanë që të barazohemi, më duket vetvendosja ka sjell një standard të ri sa i përket kollares. Unë jam politik shumë para se të jetë vetëvendosja edhe mendoj që s'kam ndryshu kur gjo prej mënyrës se si vishem, se si cilëm. Dhe thëtë nuk kanë diku kjo çështja kollares? Asë njerë, asë pak. Më te për e keni parapëlqy kur keni mbajt poste ministrore? Për është përgjësia më madhe, po... Po ta kishe ti kollaren, s'do të prishte punë asë gjo se trenë mirë, kështu që... Po faleminderit që e hoqët edhe ju. Megjithatë tash ta identifikojmë ministrin me kollare dhe zotrin Pajaziti pa kollare, si udhëhesi i grupit parlamentar, sa është pesha e përgjegjësive në këto dy pozita të ndara? Po edhe në rastin e parë dhe në këtë të tashmen ka pas një periudhë e cila nështë ma shumë se sa reale ka pas paragjykim për postin edhe në të dy rastet jam mundu edhe mendoj që kam arrit me e lëshu në rafshin real përgjegjësinë dhe pozitën që e kam. Atëherë jam mundu që ministri i mbrëmshëm të jetë një figurë normale politike, që kryen një punë të zakonshme qeveritare, për më tepër që është një njeri më shumë praktik se sa që është formal. Mendoj që për një kohë të shkurt kam arrit me tregu këtë, edhe të pozita ose përgjegjësia e shefit të grupit parlamentar, nështë ta më shumë përshkak një perceptimi përshkak të rrethanave pas cilave erë në unë aty, u kryu një perceptim pak më ndryshi për këtë pozit, unë po dëshërej të japë mesajin që nuk është asgjë më shumë se sa një aktivitet shtes koordinus në mes një grupi deputetësh, po në rastin tim është pak ma përgjësi ma madhe se ka të bëj me grupin kryesor parlamentar në vend, me partijin më të madhe, po përgjësit e mija nuk shkojnë më shumë se sa të gjdo deputeti që ka ardhë aty me votën e lirë të qytetarëve. Më dërni se ishte thjesht përgjësitim, apo me dëvërtet ka gjërat të cilat të patëm rastin të i dëgjojmë edhe publikisht. Për shambull, kështë edhe ndërhyrje konkrete ku kërkohi të votoheshim të bindëshin deputetet, duke ditë që posti deputetit është post që se cili e ka përgjegjësinë individuale për votim ose mos votim të një ligji të caktuar. Një funksionim normal të cilit do grup, të cilit do parlament, janë po ashtu normale përpjekjet për ta imponu një vot, një votim. Bile... Apo keni problem me imponu votën që po mendoni... Në kuptimin të deputet të juaj? Që u them pozitiv. Imponim bile në vendet të ndryshme... Se fletë kjo për demokraci, brenda subjektit, si do që tjetë? Pra në është demokraci dhe lobimi. Është procesi i lobimit. Për një proces kogja i përhapur, gjithkun, gjithandej. Edhe mbrana deputetës, mbrana grupeve parlamentare, mbrana koalicioneve, mbrana i parlamenti... Në cilë deputet po kene më te për nevoj të lëvoni? Në i tasani e dim se disa erë ka dojrë kunder vendimeve të partijës. Jo, nuk... Lëbimin e përmenda si aspekt një farë mënyre për më njoftë kjo dukuri gjithandej. Po, mirë tash e kemi të qartë që ju edhe lëvoni brenda grupit për t'i bindur dhe deputet në grupin tuaj parlamentar për votimin ose mos votimin e një ligji. Ju konkretisht prej që e keni marrë detyrën në udhëhesit grupit parlamentar. Me cilë deputet për du të punoni më tepër? Nuk kemi pas, nuk është unë edhe pa qenë kryetari grupit, kom pas kontakte në brenda, për ju them si funksionon kjo. Ka qështje që janë më delikate për cilat ka debat në grupin parlamentar. Edhe shpesher ka edhe ide të ndryshme. Bilet deri të mos pajtimet për ndo një qështje. Si që ka ndodhë dhe qështjet me pesh politike, si që është demarkacione dhe tjera. Dhe ka argumente, kundër argumente. Zakonisht, qëndrimet e partis dominojnë përshkak të vendime politike që mere në kryesit partis dhe shpesh herë ka debat më shumë me disa deputet për qështjet të ndryshme dhe shpesh herë ka dhe disa deputet që imponojnë qëndrimet e tyre, përshkak njohjeve që i kanë më të mla rrëth një qështje. Kemi pas praktika tila, unë nuk kam në ndoj problem personal me ndoj një deputet, po disa deputet
janë më aktiv në disa çështje dhe shpesh herë na duhet të kalojmë më shumë kohë për të trajtuar disa çështje të veçanta. Sigurisht që çështjet janë të rëndësishme së veçantë secila dallon njëra prej tjetrës, por në demokraci ato që e bëjnë forcën janë numrat. Ndonjëherë ju ndodh që për shkak numrave unë dua ta bastardoj që gjithçka ta ndërlidhim me numër, sepse ndodh që jo numri është përcaktuar si diçka që është kriter, që është i cipo. Kur ju nevojiten numrat dhe s'po mund t'i bëni numrat, çfarë thot kjo për funksionimin e qeverisë aktuale? Po duhet pajtohemi me një rregull, domethënë duhet përfundoj disi një proces, qofti debatit, qofti vendimin. Dhe nuk është zbuluar ndonjë mënyrë tjetër përpas në fund votohet. Dhe kur votohet aty ka numra. Dhe ndodh që të mos të kemi numrat. Ka disa çështje që devijojnë, deformojnë procesin në kuptimin e vlerës. Ka nga ndonjë çështje që duhet të trajtohet si vlerë më shumë se sa ndonjë numër. Kur është fjala për interesat e vendit, kur është fjala për një çështje që ka ndikim qytetar, ka ndikim historik në të kaluarën, në trajtimin ndonjë çështje, që shpesh herë banalizohet me numra e është më shumë vlerë. Po, demokracia nuk njeh një mënyrë tjetër. Në fund të çfarëdo lloj debati duhet bëhen numrat, edhe ka ndodhur kur s'kemi pas numra. Dhe ky nuk është për shembull konkretisht për demarkacionin të keni numra. Unë e kam thënë disa herë, edhe sa s'kam qenë, po mundohem të jem korrekt tash sepse gjithçka që them jam në cilësinë e shefit të grupit të më të madh parlamentar, po e kam thënë edhe disa herë që ne nuk kemi arritë me plasu atë që është e vërtetë reale në opinion përsa i përket këtij procesi. Në një farë mënyrë, opozita e ka bërë një kauz të mbështetur me veprime politike dhe të dhunshme, pa e pasur mundësinë ose duke e pengu parlamentin ose debatin real në parlament për gati një vit, dhe për këtë kohë opinioni është, si thush, është ka absorbu informacione më shumë të njanshme. Dhe ne nuk kemi arrit informatat reale për këtë proces të plasojnë, që ta kemi edhe një debat real, edhe një vendim real, një votim real. Unë mendoj që ja kemi huq me demarkacionin edhe në aspektin e menaxhimit, edhe në aspektin e trajtimit, edhe në aspektin e debatit, edhe në aspektin e votimit. Zoti Pajzit, e mirë që e pranoni se në përgjithësi është bërë një huqje, është bërë një pikë ku e keni hub komunikimin pozita me opozitën. Ne këtu kemi pas në studio dhe përfaqësues të opozitës që ekskluzivisht kanë pasur ankesa ndaj kryeministrit Mustafa. Ne të këtila situata nuk kemi pasur në kohën e qeverisjes së Zoti Thaçi. Zoti Thaçi ka pas një mënyrë të tjenë të menaxhimit. Sepse dialogimi me Serbin, negociatat kanë qenë edhe qysh në atë kohë, nuk janë diçka risi. Edhe këto vendime janë derivimi aty në marrëveshjeve që janë nëshkru me parë. Është e vërtet, por nuk duhet të ashtë... Po ka kalu mënë që të si, se me pjekuri politike, ndërsa opozitarët ekskluzivisht akuzojnë zotrin Mustafa për mos pasje dialogu. Jo, më sarani, nuk du ta t'i bëm avokat tash kryeministrit të tashëm. Du t'jem edhe korekt për shkak të koalicionit, por në kohën mund të themi që ajo është vonuar pak, mund të ketë pas në të një vones në kohën kur u adresu parlamentin, po më sarani që ajo kur erdi në parlament të raportonte për dialogun, a ju gjuajt me vezë dhe nuk mbyll parlamenti. Prej atëherë, a ju nuk u lejua për muaj të vijin parlamentet. Për mendimin tim, nuk du tash të mere me këto, po opozita nuk i lejoj që ishte kauz, ishte një teknik, një strategji opozitës të bëj i kështu, dhe të gjendej një modeli akuzës, pastaj pse nuk u bët debati. Po, a ka pas alternativë kjo formë, kjo mund të diskutohet. Ndoshta është dashtë që të dilet fshat më fshat, vend më vend. Mendoni se Zoti Mustafa s'ka pas zgjidhje dhe ka vepruar mirë? Unë nuk du të gjykoj as t'i bëj avokatin, po kur Zoti Mustafa erdhi të raportante, opozita nuk lejoj as pak. Po ajo është vetëm një moment, do thotë edhe para ardhjes së raportimit të Zotit Mustafa në kuvend, kishte diskutime. Jo, mund të them edhe një diçka. Po. Nuk mund të sillemi si kur kemi arru që ka ndodhë. Pikrësht, sepse u mbajt peng vendi me këto dy tema kryesore, ishte dhe asociacioni komunave sërbë. Kryeministri, ministrat e ti, njerës të koalicionit,
Madje nuk ishin të lirë të esin në rrugëve të Prishtinës. Kjo ka qenë një situatë. Dhe opozita kishte një agent të dhunshme. Së bëj fjallë më... Pikresht unë për këtë e nisa dhe këtë temë, sepse temat të ndishme politike nuk ndodhin vetëm tani me këtë qeverisje, ka pasur edhe në qeverisjet e kaluara. Pse nuk erdhë atëherë në këto momente, po erdhë pikresht tash. Mos është dështimi menaxhimit apo dhe jo transparencë, siç thonë edhe shoqëria civile, kryeministit Mustafa mjaftueshëm për këtë marrëveshje. Unë mendoj që tash duhet t'i rinxjerrim argumentat, prapë të flasim në gjuhën e argumenteve. Nuk fitojmë asgjë nëse themi ky është i mirë dhe ky është i keq, ky është fajtori dhe ne duhet ta dimë sakt. Megjithatë, vendi po stagnon. Po, prandaj po them, janë ato argumenta që duhet të nxjerrin realisht para qytetarëve. Çka na duhet në situatë të tillë me një shtet i cili me korrekcin më të madhe sillej ndaj nesh. Podgorica ishte e qetë, kishte deklarata politike të matura. Qoftë edhe me mundësinë rishikimit e me mundësinë kalimit në institucionit ndërkombëtar të drejtësisë, ndërsa Prishtina gati digjej. Çka është kjo punë? Për pos luftë për pushtet. Mendoni se nuk ka të bëjë me humbje të territorit? Nuk i kam bindur as ata deputet brenda PDK-s që mendojnë ndryshe nga ju? Jo, mendoj që pikrisht këtu është defekti. Procesi i nënshkrimi i kësaj marrëveshjes, procesi i demarkimit kufirit, nuk është se është një proces i rishikimit të kufive tanë. Më doli krejtësisht e ne kishim obligim që nga plani atisarit, kushtetuta jonë, kishim obligim edhe me partnerët ndërkombëtarë se si duhet të përmbylli një proces ose se si duhet të vazhdohet një proces i ndërtimit të shtetit të Kosovës, duke përfshirë dhe kufit. Pra, ishte një proces në të cilin duhet të kalu, ishte saktësu mënyra se si duhet, ishte caktu një periud, në të cilin periud duhet të shikojnë kufit asaj kohën. Ne nuk ishte koha kur tullim malin e zi, temi, okej, hajde të shojmë tash se ne, këto toka janë tonat, to nuk janë këto janë t'juvet. Askush nuk e kontestën që ato toka janë shqiptare. Ne kemi problemet të tila jo vetëm aty me malin e zi. Shpalja pavarësisë së Kosovës. Mendojnë një kormiz politike. Ato toka, ta qartësojmë, ta saktësojmë për shikusin ato toka për cilat diskutohet. Në kufi me marrin e zi nuk konteston që e në toka shqiptare. Të shqiptarve, pa tjetër. Jo, pytja nuk bëhet ajo. Ne duhet të flasim, nëse duhet të flasim në atë zhargonin e thojza patriotik, se unë nuk mund t'ja mëhoj të drejten asë kusht të silët, kështu ose ashtu. Atëherë, pëse nuk bëhet pytja, kështë se ligjeresht, via kufitare e len një pjesë të plava, një pjesë të atë të flasim, pse plava andej, masi po flasim me drejt historike, po ajo që duhet të them është, shpalja pavarësisë Kosovës është po në një marveshje me partneritet në ndërkomtarë, në një marveshje ku jemi pajtu, se ka pas një pajtim edhe për mënyrën zë si duhet të caktohen kufit. Dhe kjo marveshje, dhe kjo shpallje pavarësisë, jemi të sigur që nuk i eliminon padritësit historike që ne janë bërë neve në raport me tokat. Dhe të nuk i përre është të në mundësin që dhe kjo të jetë një padritësi në rafshën e shumë padritësive historike? Jo, padritësit historike ne janë bërë maherët. Po ne kjo nuk ka qenë në rasti që ne t'i korrigjojmë kufit kjo. Sepse në marveshje ka qenë që kjo duhet të merë kufit, në marveshën në pakun e atisarit. Ka temë problematike, pëse nuk e prolongoni për një periud, dirisa të kryon para kushte për të bashkëbisedu me opozita, një atashtë dhe opozita është këtyrë në kuvend, merë pjesë edhe në komisione për të caktuar agendën e sezonit rritë të parlamentit të Kosovës. Pëse ka që ngutëshëm? Qëfar nuk është se ishte ngutëshëm? Pëse thuët, pëse ishte ka që dhunshme? Pëse është ka që dhunshme kjo temë? Pëse nuk duhet të ullën... Po pasi kemi ardhën këtë përfundim, e kemi këtë epilog. Dhe pëse se cili besoj se cili aktor politike barë përgjëtsin peshën politike që e ka në... Dhe do tjetë elektoratia që do të vendosë se situtje. Po me interesant e di në pikën që jemi. Në pikën në cilën ndodhen e ju si
parti në pushtet dhe partit opozitore. Pse duhet pa tjetër demarkacionit të ratifikohet? Nuk është se përrangutit ne me bo me diçka. Ka shumë pytje që duhet me determinu realisht këtë proces. Nëse thuhet që po i falet një tokë ma lezi. Atëherë hajtë në ta argumenton dikush, pse po dashka pra kryeministri, ose presidenti, ose kushdo, ose pushteti? Pse po dashka? Cili qenë ka interesi bashk ma lezi me i falë diçka? Po janë të shtrembruara argumentet faktet. Nuk ka asë një ngutje që thënë ju, por këto janë derivate të përgjegjësive tona që i kemi marrë prej kohës kur e kemi shpallë pavarësinë. Janë përgjegjësi. Zoti Parazit, demarkimi i kufirit është përgjegjësi edhe presidentit, edhe të kryeministrit se kjo duhet patjetër të shënohet kufirin e marrë në zi, do thotë, kishte një trysni. Ka qenë trysni. Ka qenë trysni më shumë aq. Atë edhe perceptimi se po ngutën që të bëhet diçka. Po më jo. Ka qenë trysni për aq sa është trysni procesi ynë. Me bo pjesë e BE-së, integrimit tonë BE, por atë sa është trysni procesi për liberalizimin e vizave, është trysni me kry këto obligime. Dhe ju e dini... Që edhe këtu janë kushte edhe në intervistat me përshme se janë të padrejta që kanë bërë Kosovës. E kam thonë disa. Shumë padrejta. Po atër, ju jeni përfaqësues politik. Pse lejoni këto padrejtësi? Se nuk mbaren nga ne. Qka varen nga ne që ta dim edhe ne si vendas që votojmë si votus, qka varet nga politikanët tane, qka nuk varet për të ne? Se në premtimet elektorale janë tjera. Po, dëgjo, ne mas mesajet në BE i dërgojmë kështu si i dërgojmë prej kuvendit, prej qeveris, prej veprimeve tona, prej takime në Bruxelles. E kemi thënë disa herë, unë e kom përsëritur, unë kam qenë njëri prej, me sa ju kujtohet, në kohën kur kam qenë pjesë e qeveris, ne e kemi bo një udhërëfys të një anëshëm për liberalizim të vizave. Atëherë, vetëm ju tërhjek vëmendjen BE-s, që duheni me na përfshim proces, se s'kemi qenë fare të përfshim. Ju kujtohet ajo kohë. Bile ishte një lajmë i mirë në BE-s, që ne e bom një udhërëfys. Në atë udhërëfys, i kemi përfshim... Jeni kyqur në këtë procedur vitet e tëra, nëse më kujtohet sakt që 8 vite, ju vetë mirën në këtë vitet. 2009 e kemi dërgu një udhërëfys njërshëm. Po, mirë po, tash kemi arë në përfundime që neve, si Kosovë, si shtetë, në caktohen kushte të cilat nuk ju kanë caktu shteteve tjera. Po tash, disa herë, nëse ju kujtohet, tash, kriteret... Se në bëj pak më këmgullës në kërkesat. Leja të spjegaj, se na këmgullës është për atë sa kemi fuqin tonë. Nuk mund të jemi këmgullës, na mund të... Së mund të shpallim luft bëjës. Asa s'kujtë. Ne e kemi thënë disa herë që duhem kriteret, i kanë thënë edhe ministrat e integrimit, kanë qenë shumë aktiv, dorën zemër, se cili për i tyre. E kanë thonë disa herë që i duhem kriteret që kanë qenë edhe për shtetet tjera. Pikrisht. Por, në rastin tonë, si shtetë në tranzicion, ku nuk jemi të njohur prej krejt shteteve të BE-s, tash nuk mund të flasun për politikat të BE-s, pse kanë arë pikrisht ato, por, ka pas një tendencë që të na fusë një proces në cilin proces edhe shtetet që nuk na kanë njoftë, ta njofin rezultatin tonë, ose kriteret që e qesin ata, bile të paktën për procesin e liberalizimit vizave. Ka pas qështje për çka nga kanë thënë, disa herë, që nëse ju i kryuni këto, edhe ato shtete që nuk ju kanë njofë, do të pajtohen për liberalizim vizave. Dhe kështu ka qenë një atmosferë që menoj ka qenë korekte. Qështja e kufirit, demarkimit kufirit, ka qenë prej fillimit, një kriter, që duhet të nuk në ashtonë në fillim që do t'je në shkriter që duni me bo, po duhet me, ka qenë një shpreje që duhet me filluaj proces, se kemi pas obligim. Duhet me reflektu që ju, si shtetë, ose nëse ju njëmë si shtetë, duhet... Në ndërko atëherë u shëndru si kushtë. Në fillimet s'ka qenë kushtë, ka qenë si rekomandim, dërsa me pas është kushtë du. Kushtë, po. Që nuk është drejtë. Kushtë kjo përfundimi. Që nuk është drejtë, po unë po ta them që qka e mendoj. Edhe po të mos ishin këto kritere për liberalizim vizave, ose në procesin e integrimit, vetë ne duhet t'i marim përgjegjësitë e plota si shtetë, që t'i sqarojmë gjitha pozicionet tona edhe me shtetet fqinje. Bile me malin e zi nuk duhet t'jemi asë në stres, asë të ngarkuar, është një fati mirë për Kosovën, që një shtetë si mali i zi, që i ka taku
ishë u Slavi, se ka pas relacione ma specifike me Serbin, me qenë... Jo, në dyqan. Problemi është brenda Kosovës, se kishë pas probleme me marrin e zi, atërë do të existante ndo një mekanizm më i lartë që do të asgjithë të problemin ndo shtetëror. Lejo sëmlata me thonë me ndihë të tamë. Mirë po për e qitin problemin me marrin e zi dhe fatmirësin që s'kemi probleme me marrin e zi. Ne kemi problem me pozitën dhe opozitën Kosovë. Në mirë, për kërështë për vithom një argument që du të adi opozita ose dhe pozita gjithë. Një raport t'il, me malin e zi nuk du t'jemi të ngarkum, është privilegje, du t'jemi qetë, nuk kemi nevoj për dhunë, nuk kemi nevoj me djekë parlamentin, as me gjujtë, as me qitë gazë, me një shtetë i cilë as në t'ulemi, qëfar do vendimi, po në fund du t'i pajtohemi me votimin, se s'ka mënyrë tjetër. Nuk ka një mënyrë tjetër që unë mund të ndaloj ty me bo një qëndrim tonë, ose një votim tonë, as mua, as dikush. Kjo është ideja. E drejta ime, është e drejta ime, si ku që është e drejta jote. Këto probleme. Edhe nuk kishim nevoj, po them, me malin, specifikisht po them me malin e zi, që është një, ne nuk mund të kemi drejt me i falë kërkujto. As me bove frime tjera, së nuk o ka e bë kërkushat punë. E është denushme dhe me lizme? Nuk është ka e bë kërkushat punë. Po procesi është deviju, se s'kemi pas negociata me kush kujna mi dhonë tokë, po kemi pas një proces në cilin është dashtë, duhet me shenju një vi kofitare me do kritere për cilat njemi pajtu. Ato kritere i ka caktu dikush tjetër, edhe për kohën dikush tjetër. Zëti, demarkacionin si zakonisht merë shumë ku është tjelo. Po me dëshirë i kalojnë. Është mirë që të kalojnë edhe në tema tjera, se pikrisht për janë shpesherë dhe votat e listës sërbe për caktu se për votimet, vendimet rëndësishme në kuvend. Djeri kur do zgjas kjo kështu të situatë? Lista sërbe është pjesë e institucioneve, e kuvendit, e qeverisë. Së po plasën vishë për vendime e demarkacione, për vendime ndryshme. Ka pas votimi për ligjin e për trepë që në pati një, si thush, një reflektim pak më ndryshit listët sërbe. Unë besoj që kjo është, ata nuk jenë pajtu, e kanë qunë gjukatë kushtetuse, është mirë që e kanë perceptu një institucion të Republikës si institucion që mundet me një mu me spjegu këtë farë, me dhonë interpretimin për këtë qështje, unë jam i sigur që ata do të vazhdojnë t'jenë pjesë e institucioneve. Vetëm kështu mund t'i shërbejnë qytetarve që ata përfatsojnë. A keni diskutuar në grupë, apo e keni në plan për me formun kushtrinë e Kosovës? Po, Partia Demokratike ka pas një agendë pak ma pragmatike në këtë drejtem. Në që atë e pragmatike? Po menaj që ne kemi pas kriju disa rrethana që qysh mandatin e kaluar mund të bëj një votim solid për këtë qështje. Nuk është se atëherë në atë kohë perceptuan të gjithë njëjtë këtë qështje. Nuk po them që ata ishin të tjerët ishin kundër ushtrisë, por nuk ku perceptu politikisht mirë në atë kohë dhe ne mbetëm, po jam i sigur që këtë proces do të përmbyllet mirë. Kur? Nuk mund të them kohën, se unë nuk e kam tash edhe një... Më duhet të bëhet tash edhe një agenda dhe politike dhe institucionale dhe me... Vini në pushtet? Jo gjithëherë të gjitha agendat të më varen krejtësisht për nesh. Si që e kemi bo krejtë procesin e shpalljes shtetit dhe të ndërdimit institucionet vitale të njohjeve ndërkomtare, kemi pas një partner të partneritet të ngusht në dërkomtar me institucione me cilat i konsiderojmë edhe tutje që do t'jen krahnesh në këto procese. Kështu diçka e mendoj edhe procesin e bërjes ushtris. Po kjo nuk na pengon që FSK-n ta ndërtojmë, ta zhvillojmë edhe me tutje. Kjo është praktikisht ushtria jonë. Dirisa presim ushtrin, dirisa t'kryon rrethana, me gjitha t'kryon rrethana dhe formu gjykata speciale. E para për të them edhe sot nëse e bëjmë ushtrinë me ligjë. E nesërmja nuk është se do të ta gjej ushtrinë tonë me disa raketa më shumë, me disa tanke më shumë, me disa... Po do të hapë të rrugë që... është një proces i rëndësishëm i legjitimimit të ushtrisë. Që është mirë që ushtria jonë përshvillohet e ka
djemë të më të mirë, ka edhe përfaqësues të pakicave, të gjitha pakicave, kjo e identifikon si thush e forcon më shumë këtë ushtri. Në shta, puna e gjykatës speciale është një proces tjetër, fatkeqësisht i imponum, nuk e di si do të shkoj, po ne duhet të sqarohemi edhe me drejtësinë ndërkombëtare përsa i përket krimeve të luftës. Në momentin që ju nuk e dini si partinë apo shtetë, se si do të shkoj ky proces? Cili proces? Procesi gjykatës speciale. Po nuk mund të ashtë... Si mund të adim, qytetarë për shembull janë konfuz, presin ushtri, shohin gjykatë speciale. Presin lëvizje të lirë pa viza, shohin skena të tilla në parlament. Unë ju e kam qartë që ju... E bëj kur gjo gjykata speciale me ushtri. Besoj që edhe tjetër. Jo, vetëm thash që presin... As pak, në kuptimin që janë bërë premtime se Kosova do të ketë ushtri, mirë po së është thënë as njerë që do të vjen një gjykatë speciale që do të gjykoj për krime luftë shqiptarët. Kosova do të ketë ushtri dhe kjo mendoj që këtë dilemë se ka asnjë qytetar i Kosovës. E lemo cili do subjekt politik, a cili do politikan. Në kua që është e është kur? Po është mendoj që kjo duhet menagjohet. Tash jemi të vedishëm edhe për krejto. Na kushtetuta e përcakton do regula, jemi pajtu edhe kushtetutën me bo, sigur për që falem majeret për shënjimin e kufirit edhe për qështje tjera dhe duhet i përmbahemi për atë sa kjo është në interes të vital. Unë po e kuptoj shumë mirë kur ju po e sqaroni se duhet koordinim me mekanizmat ndërkombëtar me shtetet që e kanë përkryer pavarësinë dhe e kanë avoku pavarësinë e Kosovës gjithandej në përbot. Po Kosova po pranon kushtet me gjithat edhe për pranimin e gjykatës special, për formimin e gjykatës special edhe shumë kushtet që e në disfavor të saj për hirë kësaj korekcije. Dhe i kur do të vazhdojtë shto? Po kjo gjithë shka do të ndohë dhe i kur ne do të ngrisim kapacitetet tona në atë mas ku shteti ynë do tjetë me qëndrushmërit plot, ekonomike, politike, do t'jemi pjesët gjitha institucionet ndërkombëtare, t'jemi të njohur për gjitha shteteve të BE-s, t'jemi pjesë e kombeve të bashkuara, t'jemi pjesë e NATO-s, t'jemi pjesë e mekanizmave financiare ndërkombëtare, e tjere tjere. Kjo është ajo që ka ne po bëjmë. Po ne nuk duhet ta uqim rrugët. Na mund të bëjmë lojën e të pavarurit në kuptimin e krejt proceseve që janë jashtë nesh. Po del artificiale. Me që dhe dresa ju... Sigur një mrenda. Shkojme e vënojmë një flamur në kufi ose... Duhet të silemi të pjekur. Po dirisa, silemi të pjekur dhe silemi që duhet t'i presim, t'i kuptojmë gjitha këto gjëra që duhet të ndodhen, që kërkojnë kohë, po bëshatisët Kosova? Kosova nuk është bëshatisë edhe në kohët ma të shtira të saj. Për mendimin tim, rruga që ndjekin të rinjt për punën për është legjitime, askush nuk ka drejt t'i mojë tjetëri të gjej një rrugë më të mirë për me jetu, për me gjithë punë. Fatkeqësisht, ekonomia jo në ende, fatkeqësisht, i kemi thonë edhe në BE, për aqë sa në lenit izolum, për aqë në i detyron e rinin tonë me dalë në mënyrat ndryshme jashtë. Dhe kjo është edhe një për argumenteve që na po nxjerrim jashtë. Por, po e them që me optimizmin më të madhë që ne kemi kalu periudha edhe më të vështira, jemi të vedishëm dhe për vështërsit që i kemi tash, deri sa të jemi ajo pjesa e shtetit solid, pjese institucionet ndërkombëtare, ku nuk do t'jem izoluar, po duhet të punojmë gjithë bashkarisht, që t'kemi një shtetë sa më të mirë, një vend sa më të mirë, me vendet punës ma shumë, me kushte më të mira për rininë, për gjeneratën. Në redhe kemi... Kër e dim se sa vendet punës janë premtu me fushata para elektorale, atërë sigurisht... Fushatat janë fushata. Sko nevoj ma shumë komente. Kemi edhe dy tema, do doja t'i diskutoja me ju, e para është pak që është i imponuar kjo qështja e shqiptar, kosovar, deklarimet e Zotit Rama në Beograd, me pas reagimi i Zotit Hoxha, me intereson reagimi juaj, me intereson përshtypja juaj. E nuk kisha dash me komentu, asë një, mendoj që është një diçka artificiale krijume, nuk dëshërojmë i komentu deklaratat asë të Kryeministrit Rama, asë të Ministrit ton Hoxha, kolegu tim. Po një diçka dëshërojmë të them që ne kemi obligim si gjenerat, si shqiptar,
edhe këtu edhe në Shqipëri, të bëjmë të pamundurën që sa më shumë t'i heqim këto dallime mes nesh, këto dallime që janë imponu për shkak të historisë tonë të keqe. Dhe këto obligime historike duhet t'i kryjmë ne me pjekurin më të madhe politik. Unë nuk menoj që i shkon kujt në favor prej nesh ky debat. Unë personalisht, kjo është mendimi imi personal, për e thëmë që... Mendimi ju i personal, a duhet Shqipëria të avokoj të fletë për qështet e Kosovës? Personalisht, mendoj që nështë ta është keqkuptu edhe mendimi i Zotit Hoxhaj në këtë drejtim. Shqipëria, Kosova ka institucionet e veta dhe ka përgjegjësinë e plot për me vendosë dhe me folë për fatin e vetë. Për në gjitha çështjet që i takojnë. Dhe në anën tjetër, menoj që është një privilegj për ne që kemi një shtet i cili në të gjitha rrethonat ka lëbu, ka punu për ne në njohje të reja, në pranimin e institucionet ndërkombëtare, në gjithçka. Gjithsesi nuk e tha Zoti Hoxha edhe i hapi rrugë gjitha këtë në diskutimeve. Po nështë Zoti Hoxha do të thotë në raste tjera. E keni kolegë, mund t'ja rekomandoni? Nuk mendoj që unë duhet t'ja rekomandoj ministrit jashtë, ma është njeri me shumë përvoj në qështjet të diplomacisë, po unë e thash veqë mendimin tim. E ky mendimi imi është shprehet kudo, shprehet kudo me... Unë e shoh me admirim... Deputeti Republikës Kosovës, kështu që se cili deputeti... E shoh me... Mund të themë edhe një diçka, e shoh me admirim për pjekjen e cili do prej politikanëve të Shqipërisë që e ka bo dhe e bën në lobim për Kosovën kudo që është ai. Dhe u mendoj që kjo është një përparësi që e kemi na në Kosovë, kur e kemi Shqipërinë në kudo. Ata nuk e... Mund të ketë ndonjë keq kuptim, po... Ata gjithkur nga kanë mbështet ne si Kosovë, ata janë të vedishëm që na mo tashmo jemi, nuk diskutohet kjo pun, tashmo jemi zëtë fatit ton, ata duhet vazhdojnë për pjekjet pa hezitu për me nëndihmu më bo pjese BE-s, për më bo pjese NATO-s e institucionet. Nësë është edhe me thjeshtë, opinionit gradualisht duhet të mësot edhe kur një politikan mund t'ja huqë pak në deklarota. Mendoj që nuk e din që farë rethonë a thunë këto dhe shpesh herë keq kuptohë, nuk mendoj që duhet tash të debatohë, mendoj që këtë debat është shumë i pa vend. Edhe një gjë fundit. Erdhët me një herë, në fillim posti juaj që ka qenë pak me perceptimet ndryshme, është afjera përgjimeve, do mbesim pak edhe të kjo temë nga këto përgjime, për posë që dullën gjëra, të cilat i ka marrë tash prokuroria për sipër dhe është nuk do të shohën në ato komente, u dëgjua një fjalor shumë banal. Mendoj që... Si unë djetë ju, kërë po atë njëre komunikimi? Se këtu në përgjimet e Zotit Grabosi është publiku dhe dikun ku flasë edhe unë me të, po unë për ju thëmë një qëndrim timi që kam thonë para se kjo të bëhe. Ka një jo veç një keq kuptim, po një keq përdorim përsa i përket publikimit tyre. Në mendoj që duhet drejtësia të miret, po aq sa meret me shkeljet që mund të gjeturat, edhe me mënyrën se si linqohen publikisht njerëzit me këto përgjime. Ne jemi njerëz, kemi jetën private, mënyrën se si komunikojmë me disa meq, edhe mënyrën se si komunikojmë me disa meq tjerë, dhe kjo është mënyra jonë, këta jemi na, gjithë, se cili veç e veç. Por, të përdoret një përgjim i cili është bo për një rast krejtësisht tjetër dhe të linqohet dikush, pavarësisht kush është ai, i mirja i keqë, kjo ose ai, i politikës, ai kulturës, mendoj që kjo është e frikshme dhe mendoj që kjo, nëse vazhdohet kështu, kjo mund t'i ndodhë cili do për figurave publike të artit, të politikës, të shkencës, të kulturës. Ju këni qenë edhe ministri punëve të brendshme, e dini paka shumë se si regulohën këto me kamerë? Kjo është, ne kemi ligjin, unë nuk di, kjo institucionet e drejtësisë duhet mere me këto përmenimin tim, mënyrën kur ka dalë kjo, mënyrën si ka dalë kjo, si është përdorë politikisht, si është, unë e di se nëzërën një njeri në tapet edhe, të gjithë të thoni në shqyqyrë që u bo këj, hajde tash që të regulojmë punën me këtë. Mënyra ishte më keqe e mundshme. E mënoj që është keqe. Drejtësia e kishte këto
dokumenta prej vitesh. Është disa sekuenca që janë publikuar prej vitesh. Duhet sharon të gjithçka që ishte aty drejtësia. E jo të lejoj mundësia të të bëj. Vetëm është ndjenjë pakëndshme kur i dëgjon teksa flasim me një fjalor tepër të lështirë, për shembull një president i vendit i thotë shefit grupit parlamentar hajtë se luja si me ata. Për një shtet që është avokusi më i madh. Po ndoshta këtu mendohet ata që kanë nxjerr mendojnë pikërisht këtu me bë efektin, me nxjerr tash. Po s'pat efekt sa ai megjithatë u bë president i vendit atë ku ishte zoti Thaçi bëhet fjalë, ishte kryetari i PDK-s. Kryeministër tash president. Po mendoj se cili duhet ta nxjerr në aspektin e vet. Cilin do rrethon? Mund të jenë në rrethana humori, në rrethanat një mos pajtimit të qastit, një nervoze të qastit, një lumturie të qastit, ti thot gjërat ndryshe. Se cili prej nesh. Dhe do t'i kuptoj pastaj edhe tjetër. Prandaj edhe po them, këto është një abuzim serioz. Nëse kjo do të na përsëritet, mendoj që nuk e di si do të reagojnë disa që e kanë pas plot gojen, e s'kan folur fare për këtë rast. Nuk e di si do të reagojnë nesër. Kur do të po, jam i sigurt nëse nuk ndërmire diçka, do të ketë raste të tilla të ngjashme plot, sepse përgjime ligjore ka për ditë. Për ditë ka hetime të ndryshme dhe gjykata lejojnë të përgjohen X persona. Një precedent i rrezikshëm se atëherë mundeni ju politikant, grupet politike njëri tjetrin ta sulmoni pikërisht me përgjime, mund të krijohet një precedent i rrezikshëm për të ardhmen. Unë nuk do ta bëja kurrë një gjë të tillë, nuk do t'ja sugjeroja kurrë partisë sime dhe kolegëve të mi. Është gracka më serioze që mund të bi një person, një grupim, një parti, por nëse si shoqëri nuk e bëjmë reagimin e duhur për këto çështje, nëse dikush mendon se i kemi kontribu që të zbardhim këtë fenomen ose të sqarojmë këtë ose dënojmë ose ta heqim për iskenës, ti je i sigurt që nuk e kanë bën, nuk ky mision nuk është arrit, për kundrazi, është çel rruga për diçka shumë të rrezikshme. Kjo nuk do të nënkupton që nuk duhet të jemi pa kompromis për me luftu krimin, me luftu korupcionin, dukurit e këqia, të gjitha ato që na adresohen ne edhe që ka qka të luftohet, sepse nuk jemi. Tash e kemi edhe një provoj tepër, edhe pse ndoshta të panevojshme, se e keni pa edhe gjithaj presion që është bërë në zotin Grabovsi përmes këtyre telefonatave, ku njerëz të ndryshëm i kanë kërku favore, i kanë kërku shërbime për një event pune, kanë bërë seleksionim listash, mendoj se do t'ju shërbej juve si përvoj në të armën që pa tjetër, po edhe një diçka ju i përmenët fushatat edhe premtimet. Ne nuk e ki i den, veç në zirën e ju i kini gjirimet e fushatave, sa premtohet e sa... Shpesh herë neve në thrasin në telefon për... Se cila parti i trajton njerëzit e vetë, në mënyrat të ndryshme, ligjore. Nuk e besoj që një politikan e thirë dikush me punësu i thëtë, jo, nuk du ty nuk të punësoj se punësoj në dikon tjetër. Në rastin matë të keq, i thot një diçka krejtësisht të but për ta lënë të shikohet. Por, vetëm atëherë, ligji shkelet vetëm atëherë kur veprohet, kur presioni është direkt, ose keq përdoret ligji, ose keq përdoret një komisiona, një udhëheca, një zyrtara. Nuk i di është drejtësia leti thotë. Gjera pikrisht t'ja lëmë drejtësisë se nuk do të futesha ju si politikan. Nuk e besoj që janë argumenti me të cilat... Ja, që verifikohen faktet dhe mund shihet nëse ka përfunduar. Faktet, vetëm faktet. Po ka edhe raste kur në tendencë parandalohet dikush. Nuk e di, vetëm argumentet janë ato që janë në institucion. Besoj që është përvojë e keqe, po që do t'ju shërbej juve për të mirë si shefi jashtëm, si shefi aktual i grupit. Po të kuptoj, me siguri që kjo do të na nxjerrë mësimet nga gjithçka që është, por edhe njëherë po kthehem. Ishte një farë, zotit Grabovsi ju ka dërgu në derë të shtëpisë një CD e tillë. Dhe më thonë, ka pas për te asaj që i kemi panë. Shantazh më ndonjë. Po duhet drejtësia më marrë me këtë punë. Ka pas për te asaj që i kemi ndëgju me seri në përgjime. Dhe i ka familje, ka grunë, ka... Duhet drejtësia të merret. Qështë drejta me zotin Grabovsi edhe është abuzu pak me jetën private të
familjare, shkaku se ka pasur lajme të ndryshme, duke nisur edhe me djemë të ti, që kanë sulmuar policë dhe me pas u bë dhe ky problem, pas ta i kishtë edhe një rast tjetër, që s'dua ta përmendi që ishte alarm privat, po, po shpresoj që do të i kalon dhe s'do të denigroj fjalori politik deri në këtë mos në Kosovë. Njerëzit që janë në publik, që janë figura publike, s'do mend që janë pasqyr. Raportet e policisë tregon që në ditë ka 10 raste të abuzimit me ligjin. Njerëz në ndikimin e alkoolit, njerëz që do të ndryshëm qytetarë. Por nëse dikush nga këta 10 që ndodhin çdo ditë është i një familje të një personaliteti publik, s'do mend se ai del më një herë në publik. Edhe prandaj edhe duhet të ketë kujdes nga këto. Bashkë me privilegjet vjen edhe përgjegjësia. Patjetër që po. Besoj, tash kretë në fund thatë që duhet se cilit të ketë edhe atë që ndjenjës është figurë publike e figurat e PDK-së shkaku që kanë qeverisur gjatë me vendin njënë pëthuj se gjitha publike, po kemi pas edhe afera, kemi pa afera nga matë ndryshme që jenë për folë, kretuar komunash, e kështu me radhë. A me ndonë të reformohet në këtë drejtim PDK-së? Jo mund të jep një mundësin një individit, hecë për pare, tutje dhe ta keqë përdorat. Atë besim që i është dhënë. Ka pas një ki drejt... A me ndoni që të... Ki drejt pushteti, me thatë edhe ju, edhe privilegjet edhe përgjegjësit janë aty. Shpesh herë ka pas... Ndëgjom, më ka ndodhë mu si minister. Më ka ndodhë me pas një aktivitet që... Dikush më ka thonë, pse kështu? E kam thonë, sepse asnjëherë për para s'kam qenë ministr. Nuk ka qenë që ka qenë thymje ligjit. Nuk du të justifikoj dështimet, nuk du të justifikoj keqpërdorimet, nuk du të justifikoj abuzimet me pushtetin, konfrontimin me ligjin. Por, shumë çka ka ndodhë dhe për shkak një papërvoje në këtë vend, të gjitha partit. S'kemi pas në i përvoj. Por, gjithçka që është thyrje ligjit duhet të merre drejtësia me ta. Ne si parti kemi marrë edhe mësimet diçka nga dështimet tona, nga dështimet e tjerëve më shumë besa, dhe kemi ka pas qëndrime që janë thonë nga leadershipi dhe nga Zoti Veseli disa herë që nuk do të ketë kompromis në këtë drejtim. Pra, PDK do të jetë një farë mënyre tashmë nuk mund të flasë për reformat e për këto në këtë rast, kështu sepse kemi, por kemi disa qëndrime. Një ministre të reqës e kemi parë në publik me angazhimin në stafin e Zotit Veseli, në stafin e ngusht, kemi parë disa ndryshime në PDK, nuk është që nuk vrejmë. Pikrisht kjo. Unë po dojmë me... Disa mujmë me paragjyku, po dhe ndarja me Zotin Lima ishte pas këtyre përgjimeve. Paka shumë, jenë do procese që e shënojnë këtë historinë tonë të ne gradualisht, po bëjmë profilin e partijës, një profil, një partije që i merë edhe privilegjat e mira nga e kaluara, po i merë edhe disa përgjegjësi tjera. Nëse ne arrijmë ta bëjmë më shpejt, ne do të kemi suksesin e radhës, ne po mundohemi edhe po punojmë shumë me pas sa më shpejt. Zoti Veseli ka tregu në mënyrë personale disa herë, por ai po përpiqet që këtë frymë ta imponojnë parti përmes mekanizmave të partisë, mendoj që jemi në rrugë të mirë. Ju po shpresoni se njëjtë si me Zotin Thaçi dhe me Zotin Veseli keni më qenë suksesshëm me qenë partia e parë vetë. Mendoj që po. PDK-ja tashmë ka kriju një farë traditë, kemi kalu këtë procesin e ndryshimit, ndrimit të leadershipit mirë. Zoti Veseli përfaqëson një farë fryme të një shkolle të ngjashme, të njëjtë politike në të cilën ka qenë Zoti Thaçi. Nuk është se kjo periudhe e transformimit ka pas në të lashtë. Si shikues, ju e dini më mirë, nga jashtë nuk më duket bashkë ngjashme, më duket më liberal, më duket më i hapur, Zoti Veseli. Po ndeshta me thonë aspektin politik, për profilin politik, kjo ka dallime se cili person. Zoti Veseli ka prumë më spani në ka qenë nështa fatë edhe i ti që të jetë në detyrën e kryetarit kuvendit dhe të mund të krijoj të japë prej vetë diçka që ka ajda. Nështa shpesherë edhe në kundërshtim me regulorën e kuvendit a japë hapsirë të debatit. Dhe që është një përmendimin tim një vlerë e re
Ne kemi pas akademik kryetar kuvendit, po. Kemi pas të burgosur politik, kemi pas profilet të veprimtarve të ndryshëm, dhe asnjëri prej tyre nuk e bëri çfarë bën, edhe e bën mirë natyrshme. Shpesh edhe fonde për të cilat gjë edhe kritikohet ka njëherë, thonë se ti nuk jeni aty për të ndohë. Me gjitha nga vëndet i mirë, besa. Jo, i ka dhenë fjallën atyre që dolen foltore me sha pikrish Zotin Vesel. Ska ma, kjo është përmenimin tem, frima që i ka sjela është një njerisi. A mund të themi frim që i ka mungu PDK-së në konkurisht e Thaçi kryetar? Thaçi ka qenë një profil ndryshe tjetër, ka pas një periudhë tjetër, nuk mendoj që është kërku nështë e njëjta, nështë ma shumë se sa kaq mund të themi që ka, është një fat nështë për PDK-në, që është gjetë një njeri i duhur në një kohë të duhur, më shumë se sa të, edhe pse PDK-ja ka plot njerëz figurat të cilat, po, Zoti Veseli ishte në momentin kur nështëta pikrisht duhej kjo. Në kohën kur dikush do të mendonte sepse e kaluar ati mund të ishte nga një shërbim sekret e tjere tjere, prite i që... Nështëta mund të ishte. Po, dhe ishte. Po ndodhi ndoshta ajo që as shumë pak e kishim prit. Po jo ne, sepse ne e kemi njohur nga brenda. Edhe jemi kemi qenë sigurt. Ju jeni nga Gjiloni apo? Po. A mund t'ju shohim si kandidat të PDK-s për Gjiloni? Kjo pyetje mbahet edhe prej qytetarëve të Gjilanit shumë. Na nuk kemi vendosë për kur të frohet kua e zgjedhjeve lokale, ne du të vendosë. Në ekzekutiv keni përvojnë, në legislativë vetëm përvojnë tashmë e keni edhe më të ngjeshur si shef i grupit parlamentar në nivel lokal. Shkaku se Zoti Aziri për të tretën herë arriti që të jetë kryetari i komunës Gjilanit. Ndosë se në periudat ndryshme. Po ta them një diçka, nëse më pyet dikush mu, une në moshën time, në karjerën që e kem kalu, ma me qef kisha me pas me bo një punë ma komode, qoftë edhe si deputet. Sepse puna e kryetari komunës nuk është punë e letë, është punë që duhet me të menagjash baza ditore. Po së të thoni jo nëse Zoti Veseli vendos të aprish komoditetin pak? Nuk është puna të krejtë të Zoti Veseli, nëse unë do të marrë një qëndrim, kjo do tjetë qëndrimi jemi fundit, por nëse kjo do të kërkuhej nga unë edhe si kërkese antarësisë, partijisë dhe nga qytetarët dhe nga Zoti Veseli e organet e partijisë. Pa përësirë se ju votat kresisht i mërni dhe nga Gjilani, shumëse në votave. Unë e kam një obligim nda i qytetarëve të Gjilani dhe të Kosovës, sepse gjithëherë kam marrë votat gjithandej. Po me shumicë, me që të një ofinë më shumë edhe jam rritë në Gjilani dhe edhe një farmyre e kam karjerën time. A mund të themi që LDK-ja mund të përballet në Gjilan me PDK-n duke garuar Zënën Pajeziti? Ajo që mund të themi tash është... A e përjashtojmë si mundësia apo e lëmë të hapur? Ajo që mund të themi tash është që PDK-ja në Gjilan do të rikthehet në rrëtheqet komunës dhe jam shumë i sigurt. Me Zënën Pajezitin, pa Zënën Pajezitin? Me ose pa Zënën Pajezitin. Një informacion, pak më konkret për shikusit veçanërisht në Gjilan. Tash për e bëjt për gazetarin e ketë që ta marrat informatën me ngull. Duhet të siguroj qytetarët e Gjilanit se nuk do të mungoj kontributi jem në asë një qast për t'ja rikthy Gjilanit si tush një optimizëm për zhvillimin e për të nëzirë nga izolim që është prej vitesh, edhe që nuk është vetëm për shkak të këti ose ati politikani, është për shkak të rethonave të pas luftës atje. I siguroj qytetarët e Gjilanit që nuk do të kërsej asë gjë. Edhe nëse do të kërkohet që t'jeni kandidat? Edhe nëse do të kërkohet kjo, po jam i sigur që në Gjilan kemi shumë njerës edhe si Parti Demokratike që t'i ofrojmë për kryetarë Gjilanit. Ju faleminderit shumë, Zoti Pajeziti, që ishit i pranishëm në intervistë në sakt. Kjo ishte edhe koha që kishim rezervuar. Faleminderit, ishte knatësi. Respekt. Shikues të nderuar, po e përmbyllim këtë intervistë në sakt me shefin e grupit parlamentar të PDK-s, shefin e grupit më të përfolur parlamentar, po e pam tash një imazh tjetër që e prodhoi në opinion shefi grupit parlamentar, duke treguar me sinqeritet se ka sfida në për cilat ballafaqohet Kosova, ka dhe gabime nga cilat edhe mësohet dhe vetëm kështu ecet përpara. Shpresojmë që do të kemi raste të tjera dhe intervista të tjera me eksponentë ndryshëm politik, pra dhe me Zotin Pajezitin nga ndonjë profil tjetër, ndoshta pse jo dhe i kandidatit të PDK-s për komunën e Gjilanit, po gjithsesi me sa më pak ngarkesa të tilla politike, me ngërçe politike që nuk na shërbyen shumë gjatë këtij viti. Ju faleminderit që ishit me ne.